Dani De Vito me origjinë shqiptare tregon për gjyshen arbëreshe, fliste gegërisht. Aktori i njohur amerikan Dani De Vito ka zbuluar së fundmi se origjina e një prej gjysheve të tij ka qenë arbëreshe. Gjatë një interviste për një podcast, ai ka treguar se gjyshja ishte nga rajoni i Kalabrisë përballë Shqipërisë. Vetëm në fund të jetës, kur ajo dergjej në shtrat, kishte mësuar se gjuha që fliste gjyshja nuk ishte italisht, por një variant i shqipes. Ajo fliste geg, ka treguar ai. De Vito mund të njihet më shumë nga brezi i sotëm prej serialit Është gjithmonë mot me diell në Filadelfia, por famën për publikun amerikan e fitoi me serialin televiziv Taksi. Ai ka luajtur në shumë filma, i lindur në New Jersey në vitin 1944, Dani De Vito është një nga aktorët më të shkurtër në botë, vetëm 1 metër e 47 centimetër. Për shkak të një sëmundje të rrallë, ai megjithatë ka fituar famë me rolet që ka luajtur.